cilët kanë dëshirë tani që ti thon partnerit tjetër ose gjysmës tjetër të mirë në telefon, shikoj pak tek televizioni Klan këtë këngë se ta kushtoj ty, se është një këngë shumë e bukur, që quhet Can't Breathe Easy, një nga këngët më të bukura të dashurisë që e ka zgjedhur Albani për një nga konkurrentët e skuadrës Djellë. Nëse ju mendoni që mbaroj me kaq, prisni akoma, prisni, prisni. Dëgjoni këtë nga Kristo. Në fillim, mbas e pak e pas sigurt, por në refren e morja vetë dhe s'kam dëgjuar më fuqishëm do njerë se këtë. Në janë një vokal shumë të mirë, ka një ndërësi edhe një fuqim në vokal që në të rësor shumë për Kristo, you are the best. Bravo, këtë do të bëjnë në rejtë jetë borën, mbryllje të refreneve. Kam për shtypjen që nuk janë në modë ato lullet, ndoshta duhet këtuar drejtë Shumë e emocionuese, por edhe shumë të vështirë. I nga më të vështira që ai nuk të funduar në X-Factor. Është një balad, por dhe shumë e një balad e fuqishme. Yeah.
për shëgjuar të të martesës, kjo është këmë shumë e bukur. Juliana! Unë më kisem vetëm bravo, Kristo. Besa! Thjeshtë të vjen mirë që asë njerës më ka shkënjër Kristo, e kam ndjerë që nga fillimi që ti je ai. Dhe vazhdo të mbejnë që në... Ja, ku am dhe shpirt, a jeme sot, ku am dhe shpirt, ku am dhe shpirt.